Në mbrëmjen 6 prillit të vitit 2004 u vrasha Qir Krasniqi, ishte luftëtari i ushtrisë lirimtare të Kosovës i cili ishte kapiten në trupat mbrojtëse të Kosovës. Dosja e lëndës tregon se Qir Krasniqi kishte paralajmëruar institucionet se diçka e keqe pritej t'i ndodhte. Në dosje thuhet po ashtu se ai u qellua me Kalashnikov teksa po udhëtonte me nënën e tij. Nëna e Qirit Lushe Krasniqi ka rrëfyer gjithë ngjarjen e cila kishte tronditur rajonin e Dukagjirit atko. Ai u ka thënë se ka qenë me Qirin kur i kanë telefonuar dhe kanë kërcënuar se do ta vrisnin. Ëma luftëtarit ka thënë se deklaratat e djalit të saj që i kishte dhënë para se të vritej, i ka dërguar në prokurori dhe polici, por si pasaj, asnjëherë nuk janë marrë parasysh. Letrat që përmend nëna e Qir Krasniqi të vrarë janë deklaratat e djalit të saj që ai kishte dhënë para se të vritej. Në njërë nga këto deklarata i përmend me emër mbiemër personin që siç pretendon ai, i kishte organizuar pritën për ta vrarë. Ai kishte vizituar familjen e personit të dyshimt ku ka biseduar me babain e tij dhe ka kërkuar sqarime. Motej në dosje thua sa i kishte takuar tatin e personit të dyshimt, të cilit i kishte kërkuar sqarime përse donde të avrisë e djali ti. Për arsyen, nuk ja dhanë kur Qir Krasniqit. Në atë kohë përgjësia për siguri në vend ishte tek autoritet e policisë unmik, por kishte edhe policë vendor. Vrasja vazhdojnë të mbetet mister për familje dhe autoritetet, të cilat ende vazhdojnë të mbajnë në listën e vrasjeve të pasgjidhura këtë ngjarje. Qir Krasniqi, pas vdekjes, la pas një vajzë.